Edhe pse kanë kaluar 24 orë, viktima e gjetur në aksin rrugor Elbasan-Peqin në fshatin Papër është ende pa identifikuar. Policia lokale raportoi se nga hetimet paraprake dyshohet si një shtetas rreth të 50-tave. Ka humbur jetën pasi është aksidentuar nga një drejtues automjeti edhe ky ende i pa identifikuar, i cili është larguar nga vendngjarja. Teksa ende nuk janë identifikuar as viktima dhe as autori, ngjarja dyshohet se mund të ketë edhe mistere. Grupi hetimor po punon për zbardhjen e rrethanave të kësaj ngjarjeje, si edhe për identifikimin e viktimës. Identifikimin dhe kapjen e drejtuesit të automjetit që shkaktoi vdekjen e 60 vjeçarit. Policia e Elbasanit ka kërkuar ndihmën e qytetarëve për identifikimin e shtetasit i cili u gjeti pa jetë në aksin Elbasan-Peqin në fshatin Papër. Ky shtetas dyshohet se ka humbur jetën pasi është aksidentuar nga drejtuesi një automjeti ende i pa identifikuar, i cili është larguar nga vendngjarja. Në momentin që është gjetur në rrugë viktima e aksidentit, rreth 60 vjeç me gjatësi 1.78 cm, ka patur të veshur një xhupë të zi, atlete të bardha dhe një kapele të zezë. Gjithashtu në dorë ka patur të vendosur një byrzylyk me material lëkure dhe me pjesë metalike me mbishkrimin LV. Për çdo informacion që mund të ndihmojë në identifikimin e këtij shtetasi, qytetarët mund të telefonojnë në numrin e telefonit 069-21-10-219 ose të paraqiten në komisariatin e policisë Elbasan. Ndërkohë kufoma ndodhet në morgun e spitalit rajonal të Elbasanit dhe ende askush nuk është interesuar për identifikimin e saj.